falë se ndërpreva, u lodhe. Ju, bosit. Qështë kam? Mirë, faleminderit. Unë jam djali i profesor Regjës. Aaa, më shterit më shumë gjithë profesorit të ne kam morë drumë, po thuve. Qështë je? E di që këtu kam morë regullisht drumë? Daj, ma e drumë për neve i kam morë. Qërë për të vi? E këtë herë du të mi morë une, po Ani. Nuk e di sa dhe nuk e di qëfare qysh. Me Regjën që je djali tina, në gjithë a i ka 10 metre i kam morë edhe gjithë i kam morë të zgjidhme. Qa ke boza mërë këta? Qe? Mal. Mal. A shumë? Ja, mësë. Goti dhe duër në këmë këput. Këtë djali, a? Jo, nip. Djali, djali. Për marë mas veti, o... Djali... Zotë mësë përvurët. Djali... Më kam my. Në mal. Shlima. O, vallohi, a dirë për shka hikëm na. Kryjnë për rezikujmë, qëfar vena që tirë, mullë më ndirë që, të e qitë sëjnën akon. A për dhe ku kam shpinë? Po që se di? A janë të mira? Tash. Të e dënë, mas edhe ju kemë... A për shto për se që ti... Shka pëdën? Në mësusa, shka i profesera? Punë shtetet, punë shtetet. A në mirë. Une... Së marrë vesh për druve, punojnë punë shtetet, po... Mirë. Mësë bëfsh për mu. Oha! Pasha mësovëm gjithë ploki jytë ka mërë pineve edhe gjithë ambesë gjithë i knoqën një mdojë me tonë. Pasha thmijtë e tu. Falem derit. Mund me konë sigur të minë. Të falem derit, respekt. Nuk e ti për ti shka hikëm na. Kryjë të rezikujmë, që, këqyre, sëjnë në konë të e qitë. Që unë të e këpullë dërët. Bac. A përse, ti këqyre që farë për të përqyre. Ja, ja, ja. Daj ma... Profesori ka mërë qësi, qëre. Se këtu edhe mojnë zërë ma shumë. Jënë drunë dilit. Jo të hije, se të tije dhe mojnë qështë. A të sënë për... O, pa prej është o birë, o birë. E, qaqë. E, kryjt për rezikujmë. Pasha Mosofit, drunë matë mira. Edhe metër, metër. Gjithë, po thëmë, profesor Regja i... Se ma menti. Ja, mojnë. Vyqë kështë që të ashtojnë në janë. A bëm procesën e dilit, a me 10 metra. 10 metra dilit, janë pak ma shtrajnë. Këto të shpia, aty të bionë. Sa janë? Jënë se su djali jenë, pasha zotin jenë stritu, po për ty, mas jetë djali Regjës, i profesorit, se ka 55, po shkujnë, po për ty, 50. Ka 50. Falem derit, bac. Atëherë, po të presë të shpia, po? Të shpia, pritëm, o djali, afroa kamionin të qenë, që ngarkujmë, edhe me esgjera të të mirët, për diti. U kry, në shterim, falem derit, ditënim, ditënim. Hajde, hajde ollem, hajde. Kërë stok, kërë, kërë, kërë. O shejton, i ditë do me ma thuj krytë. Prake, së të prake. Ka hi në lëngë edhe ty, po nga dirëta me... A e posh qështë duhet, qështë duhet me shi dronë? E posh. Qështë duhet me bo pazarë, ju mu që qovë, po kërë gjemi shteria, me pritë, me qire, me buzqirë, me morë nëke me vete që shini, te kini, në me bobën e ti e në gjë. Aj, dajma për mi e ka morë drungë, dajma e ka morë. Drungë që ka më shetë për matë ligal e ma shtrajti. Edhe kur 10 metra e si ka posë. Punë të fërës tajna më gjithë. Pajtash, së kemi bunë. Edhe na du të marrë me hongër bukë. I dore, po, hejti, qëre, goti dore, në tërë të syngë një konë të e qitë. Kështu që me rena, me mërësrimi gjithë në ka shku i mërë. Ma mirë shtë se me punë të pasa. E këti i sopja qenë? Pa të ti, për dhejtë, këj ka mi pagu. Me e që ty... Tri? Ja, ja. Kotë? Mi kotëra e gjysë duhet edhe të një lomë si shkepë, të di. Se vishja shprozëm e ja palojmë në si shkepë. Mësa ma, mësa ma dhe mu që trekë. Po për që ta për do me të kalëzu boba se na gashtë qështu gjithin e me gjallë. Me rrënë, me dëlavejë, se me drumë kërku shpisë bonë. Ju. Se është edhe gjëna. Kur bojnë apore, po, me dru, nga me shute njoni i qatë mishit shtë krypë. Po a, o me dru njerës bonë shpikur se tu... Se, po ti na po kena punë. Po kem punë, po... Të jam nishe që si po isha be pasha Mosofin, pasha fmite tu. Fmite be. Po, ta me shkull të jetë pak si të laftë, si morën vesh të sen. Shko marrë dhe ze kumbin, shko, shko hajtë. Thank you.
Mas ka zonë gjumë I që se erdhëm. Që tu? Hajde. Që. Që mëre? Që, erdhëm. Hajde se s'kem vakt. Njerë të I prit. A të sot punën e kemë në qenë pazorë. Hec. Hajde ma shpet. Hajde. O, koma, jesë e rupa. Hajde, shpet. Ishtë më dëkë. Shpet, të vjenë se të I druje në sitë mi, jenë krypë, ishtë gollë maski. Që ka I dradaft? Në bëhet kjo që është I dradaft. Bimi po, mu, mu sësë një qeshtu. Qashtu, bonës. Shqe kopi ka dy? Që? Jo, mu ka dy se për shtridhës. Mu dhe lëmë se I ri jeti. Qështë që? A u kryjnë po? Po kryjnë. E, batë. Të më qeta. Pas një orda? Po, valla, erdhëm, ish prazëm e I pa lumë. E, të lumë shë ndurët. Gjithë të apreshëm. Të lumë shë ndurët, panit, ti edhe nuk I kihirë në porë që vjenë këta. Po, e lodhë galim jë. Si. A lodhë të ja. Jo, isha të punu në që kanë në kompjuter. Të lumë shë ndurët, I pas ki pa lu, I pas ki kompjuter. Ja, këtë hazër ki, që ashtë të qyshë në morë vesh. Po, ti edhe për divanën se... Po, daj më bobë së tënë I këmpru një merë që shumë ploki. Ploku është naltë. Naltë, po si bo në zonë me dy bile vish me pas bobë me në ujtë lafë. Në tavanë në shku. Naltë në tavanë pëthetë. Gjuzë, në tavanë të është këna qilë fitness. Naltë me ndujnë... Ka të ushtru? Jo, naltë me ndujnë akur dikush ndrën njëtë. O bre, zotit lasë nesh. Falem dirit. Masë mërzit, valla bre burri mira konë. Vje mirë që edhe pëdin venën e pëdin... Kure di isha për konë, I tharë bile djallë dhe të këmë thonë, masë më dhe me rajtë. Super. Unë e bashkë I knasën jëmë. Që ty ki, ma shumë se 10 metra. Po thua? Për 10-in e morvesh vish, a besë që ta cungat I tharë djallë bile dhe shë, qitë me qitë me që ta cungat e mëdhaj, se bështere I mëj. Falem dirit që. Erdhën kafët. Po të lumë shëndurët. Që pas ke bosët të kje vesh pak ma? Balaj, e pat një shu që ditë lindje ndollim pak. Nice. Ti qa bune? Une, ma qatë kese? Qa ke bletë ti këtu? Mas I shkun... Ke bo shëpë nga? 500 euro për rësh, mënaj për dru, edhe që të blu së të bleva dhe të arra. Hajtë se e provoj ma vonë, tani. Okej. Drut? I kje ka qofë. E pjesën tjetër? I kryva. Qysh pjesën tjetër? Pjesën tjetër druve dhe kur e bi? Në pak pa duke në të qëto, a? Shmërave qëto I ke mara? Sa metra I ke marë? 10 metra gjysë, po veç 10 I pagua se gjysë të... 10 metra qëto, a? A I gare I të bua? Qëto asë 3-4 metra si ki? Profesore, shpe I kurqet mirë është e me drut? Profesor, veç I matë sanët me sy, qëtu nuk I ki 10 metra, I ki 3-4 metra, nuk e di sigurta janë. Se baba jotë, kër I mirë ke për para drut, 10 metra, krej qëtë pjesën, qëtu a e ki parasysh qëtë pjesën, e kena mush me drun. E qyshta është 10 metra, a I gara është jo. Pas ka mashtru, nëse asit pas ka mashtru edhe mirë, bide. Plus tha gratis e ki... Gratis tha... 10 metra. Për ti me sëmur e dush me matë, me pa që sa di shka në regull. Në si pa të asyzat, Ola, së përdi. A, si pa të asyzat. A je sigur që ti ka dhonë 10 metra? A, mësje ka I qënë dika tjetër pare për mdukët? Në shka I të livrit diqka? Në shba mirë shkonë me më kalëzu se sa me marrë veshune. Folë dhe folë, me te pa teksta, po? Me zhvala zemër, isha allas jetë më shtjel në Islan, adin? Me na I këse parë
femna, kilimili. Po, po, veç më sëmë këqyrë. Shkova në punë, pelimë më kemë banë, su me bja s'kofë. A, punë e madhe, qëto kërta ngulli njerëst. Pi, shkurtoj, që tu edhe... A shkajta blejna dë naftë, se s'ko. A ki pore, po. Shkajtë që të dë naftë... 3 euro i kam. 3, 3. Nuk e ko shpi larga, që tu e ko. Filale që ujmë. Hajt! Vada që puta kopër vëdoj! Vau, nga bjes pak se! Vau, nga! Vau, nga! Vau, tëre! Vau, maroma! Vau! Vau! Kështu? A po të dhamë? Po qërë s'po më dhamë? A spital jo ma? Spital dhe? Spital pëse s'ka ka bo vaki? A din... Dru që a qumë ati? Po? Ta një që ardhëm i prej dhe tira, mi qumë një vend tjetër. Aha. E prejve ti komën e më këtë ranue, e thira policina më bëllonësën. Ku? Kitë lugu shumë. A në akum këpun kome në? Loj se di, se di në operacion një konë dhe i maheret, tani kjetë ranuve lojnë. A, këshyri. E, tonë në paske. A, në. Që e ardhë mjekët? Doktor, bre. A, bre. O, baci rom, rom goshin. Ti? Djolli, profesor e gjipita. Unë jam aje. Jemi pasot rastësisht paradite i kumble do drupi tina. Falenderojo që ti djollit vogël që të ka sjellë shpejt këtu. Na kemi bo maksimumin bashkë me doktorin. Komën e amputu me menjit. Po shpresojmë me pas sukses, ta shkambit dorë të ti naltë. Na ja kemi dhonë hakonë. A, këtë këput? E këput ka qenë, e kemi në gjitë. E kemi bo matë mirën. Doktor. Nësë është qëtësa? Po vje morë, ka zotin ko ka i madhë. Gjithë me hile ku punu. Edhe drutë se ty që t'i këpru me hile, t'i këpru morë për vjetë. E ke pas një intervenim 4 orë. Ke humë shumë gjakë. Na e harrum komën për me t'apshtu jetën, po tash letë presim edhe letë shpresojnë. Po zotë i më ka qumë për këshisë. Gjithë drutë me hile i këpë dha. Mësumë i këshë. Edhe ty edhe bobes do t'i këpë dha gjithë me hile. Mësumë i këshë. Jallë, po vje morë për tije. O, ty zotës për bleft. Le shvesojmë që me pak fat ka me jetë prapë. Shvesojmë. Shvesojmë.